Hajdin Qejvani është pronari truallit, me të cilin Bashkia e Tiranës ka parashikuar ndërtimin e terminalit multimodal në kryeqytet në afërsi të Kthesës së Kamzës. Për mikrofonin e një report, ai denoncon veprimet e policisë bashkiake të Tiranës, duke u shprehur se po vendos në mënyrë të paligjshme një tabelë në pronën e tij. Ne jemi pronar të gjithë kësaj prone. Të një sipërfaqe 91.247 metra katror. Dje paraditën para orës 10, punëtor të bashkisë, bashkë të shoqëruar me policinë bashkiake, kanë ardhur në mënyrë të jashtëligjshme për të vendosur një tabelë, siç e shikoni konkretisht. Se si Bashkia Tiranë don të zaptoj pronat e pronarve, tokat e trashëguara më parë. Dhe del dhe thot se projektet e mëdha të Bashkisë Tiranë i ka bllokuar kryeministri i vendit. Përkundër pretendimeve të Bashkisë së Tiranës se qeveria ka bllokuar ndërtimin e projektit, ai pohon se bashkia nuk ka shlyer asnjë detyrim ndaj tij si pronar. Terminalin nuk kemi kundra që mos bëhet. Po ne si pronar pyetemi, do të kemi pak marrëveshje, lidhje. Un kam bërë 8 takime me kryetarin e bashkisë. Më ka thonë që do të bëjmë akt marrëveshje, po në të kundër del dhe thot në për televizionin që unë do ta bëj pa 10 lek. U bë hera dytë që për këtë pronë, këtu shpenzohen mbi 1.600.000 euro, tendera, studime, se gjoja dhe po bëjmë studimet. Bashkia e Tiranës nuk ka bërë akt marrëveshje me banorët për mënyrën se si do të shlyhen detyrimet financiare.